Zi? Kush? Unë jam out. Kush? Kush? Lorna. Ina? Po, Ina. Kush? A, Ina. Pse Pse, qa qa tha? bëri? Qa tha Ina? A do më t'jap unë çakmak o burr? Qa tha? Qa tha mo? Hajde më burr, hajde. A do t'jap unë çakmak më burr? T'jap unë çakmak. Qa tha? Po ajo të fundit thotë se është fundi për vete. Po qa tha po të pyet? Ka thënë ai... Po ti s'dele, kush të lejon ty me dalë? Do dha ti? Ore fundi do thoja ajo se është fund për vete. Po Pse ku e ke mikrofonin? Ndiz mikrofonin. Ku e ke mikrofonin? Nëse nuk di zarfi zi për atë gocën, unë nuk vazhdoj më. Po nuk di zarfi zi për atë gocën, po nuk bëm më. Ku do shkosh ti? Çfarë, çfarë tha, mund ta di? Se ajo çfarë ka thënë, ajo zarf zi duhet marrë 7 herë. Ik merja çik mikrofonin, ku e ke më? Ku e ke? Mos më hajdeni fare. Mos më hajdeni fare. Ik o Riku, o Riku, o Riku. Fare mos më hajdeni. O Riku. Ku e ke mikrofonin? O Krist. Në divan du ta ketë. Qa tha o Mali, qa tha Ina? Po se është me nerva nuk tregon. Po, e preki pak... Familja. E ke mren, mren këtë divan. Orientimin seksual e preki pak. Po, ajo është e degjeneruar o burr, mos e di pse çuditesh. Po një njeri i degjeneruar që vjen edhe përfaqëson. Jo, nuk është pyetja më çudit ajo, është pyetja më marr masa, e di kupton. Po masa do marrë se edhe me mua për atë punë tha. Po pra, Ajo ka ardhur si super. një e tretë që nga klipi prezantimit. Nuk ka nevojë fare ta gravosh. Ish, Susana, si kena pas në fillim? Se unë e kam Në fillim si kena pas? S'ka më për Ha? Po pra. Nuk ka Jo, si kena pas në fillim, i kena pas një lojë bajagi okej. kjo gjë këtu. E kemi thonë një ju neve njëri tjetrit. Jo, be, kena pas një lojë bajagi të mirë, vëlla. Dhe nuk Da, me zarf të zi dal unë. Pik. Okej, super. Kaq. Nuk e di se çuditesh nga ajo. E pra se nuk e vendos më. Ku e ke mikrofonin? Nuk e vendos më, po nuk doli ajo tash. O zemër, duhet vllai i madh ta shqyrtoj edhe merr vendim. Deri atëherë nuk bën dot as ti as unë protest. Kush mikrofonin ta marrim? Ka 700 kamera e kanë dëgjuar të gjithë. Ajo flet për orientimin seksual, ajo tjetra flet për fen. Kështu janë këtu, se kur s'kapin dot ty do merren me gjërat e tjera, a kupton? Kështu janë këtu. Edhe të thojnë pastaj për ndershmëri, se na kanë ato me na tregu nderin këtu. Jo, be, kena pas bajagi një lojë në kornizë. Po jo, më po të shkoj mua beta shetu na tregu mu deri tha çfarë balerini.